shumë interesante është, për në një segment, në një distancë kaq të ngushtë gjeografike, në një fshat, ndodhin dy ngjarje të mistershme, sepse ne akoma nuk dim arsyen e vërtet përse është ekzekutuar Pëllum Meta, dhe ajo ngjarje kaloi, sepse ngjarjet e ditë pas ditës e eklipsojnë, dhe kjo ngjarje e dytë çfarë ndodh, nuk e di, si është mentaliteti, zona... Në fakt, mund të jenë një sër faktorësh të cilët ndikojnë pikërisht duke u nisur edhe nga mënyra se si u ekzekutua më herët Pëllum Meta, ku në fakt fillimisht nga familjarët e ti u raportua se për shkak se ai donte, detyronte vajzën e ti të merrte një partner për cilin ajo nuk kishte shprehur pëlqimin, ishte dhe pista kryesore në cilin në fakt hetoi policia. Por pas verifikimeve të kryera dhe hetimeve më të zgjeruara, rezultoi se ishte pikërisht një pronë e cila u bë edhe mollsherri për këtë familje. Por edhe në këtë rast kemi të bëjmë pikërisht me çështje lekësh, të cilat nga njëra anë fillimisht u raportua se ishte i biri i cili ja kishte marrë babait, por më pas rezultoi, të paktën siç edhe ka dëshmuar 30 vjeçari, babai ka marrë këtë shumë lekësh, por mbetën për të parë edhe më pas hetimet se si do të vijojnë, pasi në fillim kjo ngjarje ka ndodhur me 13 gusht, por vetëm pas 2 ditësh ka qenë Esmerald Balla, i cili është drejtuar komisariatit të policisë Durrës, ku ka bërë denoncimin, ndërsa policia vetëm ditën e djeshme e ka bërë këtë rast publik për mediat. Edhe pse ka kaluar 3 javë, më shumë se 3 javë, nuk është bërë publike në asnjë moment për shkak kjo edhe të hetimeve të cilat kanë qenë duke u zhvilluar nga ana e grupit hetimor. Ndërkohë nga ana tjetër, në një moment gjatë dëshmisë, Esmerald Balla shprehet se për shkak të ankthit, i cili ai kishte krijuar gjithë kjo situatë pasi ai pretendon gjithnjë se ishte duke u vetë mbrojtur dhe armën theksone kishte babai i tij dhe ja ka drejtuar. Por në këto kushte, pasi ka kryer të gjithë këtë akt ekstrem, i është drejtuar dhe spitalit të Durrësit, ku ka marrë edhe trajtim mjekësor. Të gjitha këto do të verifikohen më pas nga ana instancave përkatësisë të policisë, po ashtu edhe prokurorisë gjykatës. Në ngjarje të tilla, viktima është e heshtur dhe por të paktën deri në këtë moment ka pranuar krimin. Ngre alibit e tjera, ka pranuar krimin në rrethanën e vetëmbrojtjes, megjithatë pritet se çfarë do të nxjerrë hetimi deri në fund. Mirë, do dalemi në një ngjarje tjetër. Është historia tronditëse e Melisa Trëndafilit, ajo tashmë ndodhet nën kujdesin e mjekëve gjatë emisionit People të Flori Gjinit, mjeku i Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza këtu në Tiranë është kreu i grupit mjekve të cilët po e mjekojnë. Tha se kemi të bëjmë me një djegje deri në 35% të trupit, për fat të mirë le të themi nuk është prekur pjesa e fytyrës dhe pjesa e sipërme e trupit, me sa di janë djegur vetëm gjymtyrët e poshtëm, dhe është një djegje e shkallës së tretë. Edhe kjo për rrethanën ku ka ndodhur ngjarja mund të themi që ka qenë le të themi një fat i mirë, sepse mund të shkonte edhe më shumë më keq. Dua të di, ka ndonjë element, ndonjë të dhënë se ku ndodhet autori i ngjarjes? Në fakt, deri në këtë moment, autori i dyshuar i kësaj ngjarje, Bledar Trëndafili, nuk ka ende një informacion policia që prej momentit të ngjarjes, prej datës 31 gusht, janë kryer kontrole të shumta si në zonën ku ai banonte, po ashtu edhe në vendet ku ai qëndronte, ndërkohë nga ana tjetër policia aktualisht është duke vijuar negociatat me familjarët në mënyrë që të bëhet edhe dorëzimi i tij. Referuar gjithnjë sistemi Teams, deri në këtë moment ai nuk ka dalë jashtë territorit të Shqipërisë, por nuk përjashtohet mundësia që të ketë dalë në mënyrë ilegale, por do të jenë më pas hetime dhe mbetet për të parë nëse do të ndërmarrë një veprim për të vetëdorëzuar, siç kemi parë në ngjarjet e mëparshme, por shpresojmë që të ketë gjithashtu nga ana tjetër edhe një kujdes në spital, për shkak se në ambientet e spitalit nuk rezulton që të ketë efektiv policie të cilët mund të jenë duke ruajtur të rinë, e cila në fakt disa ditë më parë për shkak të mosmarrveshjeve që kishte një çift përfundoi në këtë ngjarje të rëndë. Ishte një ndër shqetësimet e nënës së saj, në fakt, e cila tha që unë nuk e di nëse dikush mund të hyjë, mund të thotë që unë jam vllai i saj, edhe mund të shkoj përsëri tek vajza ime, patjetër që policia duhet ta ketë këtë parasysh dhe ndoshta do të jetë edhe një skemë saj në fund fundit për ta kapur autorin, nëse do të tentojë t'i afrohet përsëri Melisës, me sa duket policia po e vazhdon punën e saj në mënyrë që të arrijë dhe të zbardhë këtë ngjarje të rëndë. Mirë. Do ndalemi tani Sara në një ngjarje